Këngëtarët shqiptar akuzohen së shumti për blerje klikimesh, por këto akuza zakonisht vijnë nga vetë kolegët e tyre. Po kjo e fundit ka ardhur nga një fans pikërisht aty ku nuk e prisnim tek Dafina Zeshiri. Pas akuzës, Dafina nuk ka nguruar të kundërpërgjigjet, duke ndezur debat me saj dhe komentuesit në rrjetin social Twitter. Dafina ka replikuar në komentin e ndjekësit ku shkruaj "Boll bleve klikime dhe komente, turp t'ju vi". Këngëtarja shkruan se ajo nuk ka nevojë të blej klikime pasi po bën këngë të mira dhe publiku ja di vlerën. Për ekipin tim komplet të garantoj unë ty që zblejmë as pëlqime, as ndjekës dhe as klikime. S'kemi nevojë këngë të mira po nxjerrim, klubet e natës po i mbushim komplet. S'kemi nevojë as poste sold out, janë shitur biletat. Bomba me publiku se na e din vlerën organizatorët dhe fansat. Është kundërpërgjigjur Dafina. Pas publikimit të këtij screenshoti të bisedës së tyre, Dafina ka shtuar: "Artistët që mendja s'ja u mert i blejnë gjatë gjithë natës 100.000 klikime, për një orë deri në 1 milion klikime. As në ëndra nuk i keni parë. Ne i kemi organike këtu." E thash këtë shpreh Dafina.